Rama kërkon pjesëmarrje në zgjedhje, nuk do të lejohet bllokimi i votimeve. Kërcënon Metën e Berishën, reforma në drejtësi mund të dënojë president e ish kryeministra. Gjykata lën në burg 4 protestuesin në Elbasan që luan dhe eskortës së kryeministrit. Basha paralajmëron vendimi i padrejtë, gjyqtarët nuk i shpëton dot Rama. Dyndje drejt Bregdetit, sërish nuk ka masa për sigurinë. Pullat e ngritura janë paroje, pushuesit rrezikohen në det. Hong Kongu në protest 2 milion banor pushtojnë në rrugët kundër projektit qeverisë, frikë ngritje e ndikimit të Pekinit në vendimarrje. 3 ekipe shqiptare do të sfidojnë në Europa League. Kuksi do të jetë në vazhdon e favoritëve, Teuta Elaçi me syt nga fati i goglave, vendimi në 18 qershor në Lyon të Francës. Mirëmbrëma, unë jam Leftion Peristeri, juftoj tani të njeni me disa prej zhvillimeve më kryesore të ditës. Kryeministri Edi Rama ka paralajmëruar presidentin Meta dhe ish kryeministrin Berisha se janë të rrezikuar nga reforma në drejtësi. Nga Maliqi, kreu i qeverisë, sqaroi se Bashkimi Evropian i ka vënë kusht Shqipërisë rezultate konkrete për dënimin e zyrtarëve të lartë. Reforma në drejtësi është instrumenti me të cilin kryeministri Rama kërkon të hakmerret me presidentin Ilir Meta pas anulimit të zgjedhjeve të 3 qershorit nga ky i fundit. Edi Rama nga Maliqi kërcënon Metën dhe Berishën se rrezikojnë të dënohen nga reforma në drejtësi, pasi Bashkimi Evropian kërkon rezultate konkrete nga dëshkimi i zyrtarëve të lartë. Bashkimi Evropian do fillojë të kërkojë prova që ky sistem drejtësie i reformuar funksionon, drejtësia mund të shkojë president, ish president, kryeministra, ish kryeministra, ministra, ish ministra, që ka shkelur ligjin. Kryesocialisti nuk tërhiqet nga 3 qershori dhe garantoi qytetarët se nuk do të ketë rikthim të 97-s apo konflikte të mundshme ditën e votimeve. Kto janë të gjitha kërcënime dhe blofe, njerëzish që i besojnë më shumë filxhanit fallxores se sa i besojnë kushtetutës dhe ligjit, nuk ka asnjë arsye të ketë, jo gjakderdhje, po s'ka asnjë arsye të ketë asnjë konflikt, ka vetëm derdhje nga filxhani fallxores. Edi Rama është i sigurt se orkestruesit e kësaj krize politike janë Ilir Meta dhe Sali Berisha, ndërsa sipas tij Lulzim Basha është vetëm një instrument i tyre. Ideatorët dhe frymëzuesit e cilit janë Sali Berisha dhe Ilir Meta, Lulzimi është një kukull që është mësuar t'i marrë gjërat qyl, tani unë e njoh. Kam shok. Është dembel, është llafazan, është dhe gjumash. Dhe nga ana tjetër fallxoria që i çmend të 3 këta, edhe çmend kë i del përpara. Pavarësisht kësaj, kryeministri fajson protestën e opozitës për shtyrjen e mundshme të hapjes së negociatave për shkak të imazheve të shfaqura nëpërmjet mediumet të ndërkombëtare. Gjykata e Elbasanit ka lënë në burg 4 nga 7 të arrestuarit të datës 13 pasi akuzohen se sulmuan me sende të forta eskortën e kryeministrit Edi Rama, duke tentuar madje të pengojnë edhe mitingun e tij në qytetin e Librazhdit. Gjykata e Elbasanit ka lënë në burg kryetarin e Partisë Demokratike të Librazhdit Bujar Vreto, kreun e degës së Prenjasit Arjan Krasniqin dhe 2 protestuesit Bujar Kojku dhe Dashamir Boja, të akuzuar për protestë palishme. Togat e zeza vendosën të lënë të lirë ish deputetin e Partisë Demokratike Aurel Bylyk Bashit dhe 2 sekretarët e degëve të Selis Blu në Librazhd dhe Prenjas, Erlind Gura dhe Leonardo Zuni, për të cilët prokurori Ridvan Suka kishte kërkuar arrest me burg. Të arrestuarit u akuzuan për sulmin me sendet forta të eskortës së kryeministrit Edi Rama në protestën e 12 qershorit, duke tentuar të pengojnë dhe mitingun në qytetin e Librazhdit. Jashtëdyerve të gjykatës, 10 mbështetës dhe familjarë të arrestuarve pritën vendimin e togave të zeza, të cilët u shoqëruan dhe nga ish deputetët Edmond Spau dhe Luciano Bocci. Kujtojnë se me vendime të tilla do të trëmbin opozitën, përkundrazi nesër do të na ketë edhe më shumë në të gjithë Shqipërinë, kudo ku shkon Edi Rama për ta kundërshtuar dhe për ta detyruar që t'japi dorëheqjen. Rama mendon që do zbe qëndrimin ton, qëndresën ton, por t'jeti bindur që, siç e kemi deklaruar, nuk i ndahemi këmba këmbës deri në shkullin e tij nga karrikja e pushtetit. Ndërkohë këtë të diel, në kuadër të protestave kundër kryeministrit Rama, policia e Korçës ka proceduar penalisht 3 qytetarë, të cilët akuzohen se kanë kundërshtuar punonjësit e policisë, si edhe kanë hedhur sendet forta në çastin kur ka kaluar eskorta e kryeministrit. Por sërish protestat nuk kanë ndaluar.
Edhe në Grabovic, eskorta e kryeministrit u prit me thirrjet Ramaik, ndërsa për të mos lejuar incidente u angazhuan forcat shumëta policie, por edhe specialet. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka reaguar me tone të ashpra ndaj gjyqtarëve që dënuan protestuesit. Sipas tij është kryeministri Rama ai që po nxit dhunë duke përdorur si policinë ashtu edhe gjyqësorin. Madje ai paralajmëroi se për këto vendime, të cilat i konsideroi dhe të padrejta, do të merren masa. Qëllimi është vetëm një: persekutimi dhe trembja e kundërshtarëve politik për të shuar protestën dhe përpjekjet kundër qeverisë së kriminalizuar të Edi Ramës. Edi Rama mund të ketë premtuar se do ta kaloni vettingun, kurse unë dua t'ju premtoj se shpejt do ta shoqëroni Edi Ramën para drejtësisë. As njerëzit dhe as unë nuk do ta harrojmë dhe as nuk do ta falim krimin dhe korrupsionin tuaj. Edi Rama tani po kërkon të nxjisë dhunë masive në Shqipëri. Ai po kërkon të nxjisë përplasje mes qytetarëve, po kërkon të nxjisë luftë mes militantëve të ndryshëm politik, po kërkon të nxjisë vllavrasjen mes shqiptarëve. Erion Velia i ka kërkuar votën e banorëve të Pezës, pasi Partia Socialiste sipas tij është e vendosur që më 30 qershor do të ketë zgjedhje vendore. Sipas kreut të Bashkisë së Kryeqytetit, ish kryeministri Berisha po kërkon të kthehet në politikë dhe të shkatrojë vendin. Erion Velia që takimit elektoral në Pezë kërkoi banorëve të kësaj zone që të ndjekin rrugtimin e Partisë Socialiste drejt 30 qershorit. Kryebashkiaku aktual ju shpjegoi qytetarëve se është e rëndësishme që zgjedhjet të mbahen me 30 qershor në mënyrën që të mos cënohen shërbimet e bashkisë ndaj qytetarëve. Duan të regjistrohen në regjistrin historik të Shqipërisë si njerëz të poshtër. Kjo është zgjedhja e tyre, por nuk do na pengojnë ne që të bëjmë punën tonë. Mbaron afatin dat 30 dhe ne do të marrim konfirmim për 4 vite tjera që të vloj puna në Tiranë. Kaq që thjesht është. Erion Velia ironizoi presidentin dhe opozitën që synojnë të bindin Partinë Socialiste për të shtyrë zgjedhjet, duke u kujtuar deputetet që morën mandatet nga listat e tyre. Ne s'bim dakord kur të kthehet prap Saliu, e të kthehet prap Tit Vasili, e të kthehet prap gjithë politika prostatës. Këta nuk bindën dot listën e tyre, skuadrën rezervë. Çfarë shansi ka të bindin shqiptarët që në datë 30 kanë hallet e tyre edhe jo hallet e lulit? Velia i komentoi deklaratën e djeshme të Sali Berishës se cili publikoi në rrjetin e tij social një deklaratë ku shprehej se një nga truporet e kryeministit ka vdekur dhe një tjetër ka humbur jetën gjatë fushatës elektorale në Librazh. Pis burr, a ke turp? A ke cip? E ke shkatru këtë vend në çdo shans që ke pas? A ke dinjitet të flasësh ti për gardistët kur ti gardës e komandoje vet dhe i thoshe vristi njerëzit me plumban mish? Për të kërkuar mandatin e dytë për Bashkinë e Tiranës, Erion Velia ju shpjegoi qytetarëve ndryshimin që ka Partia Socialiste me ata që sipas tij shkatruan vendin ndër vite. Gjykata do të vendosë të hënën mbi masën që do të jepet ndaj Florent Çapjes. Seanca për të dyshuarin e vrasjes i ish efektivit policisë Fadil Mema u shty për shkak të ngarkesës, ndërsa një pjesë të ndaluarve për korrupsion pasiv janë vendosur në arrest me burg. Florent Çapja, i arrestuar nga forca specialet policisë së shtetit në akuzën e vrasjes së mbetur në tentativë, do të njihet të hënën me masën e sigurisë. Gjykata shtyu për në orën 10 konfirmimin e masës për 38 vjeçarin e dyshuar për tentativën e vrasjes si ish efektivit policisë Fadil Mema, një krim i ndodhur në vitin 2006. Erviz Bardhi dhe Etien Cani janë shpallur në kërkim si autor të dyshuar të vrasjes së Nezir dhe Gentian Beqirajt në vitin 2012. Ky i fundit një dyshuar për vrasjen e Sokol Çapjes. Endri Copës i është rikonfirmuar masa e sigurisë me burg. Ndërkohë gjykata pranoi kërkesën e prokurorisë dhe liroi me masën arrest shtëpie antarën e Amas Suela Musta dhe Adem Boriçin në lidhje me një afertë të dyshuar korruptive të autoritetit mediave audiovizive dhe të sektorit privat. Për Bledar Karajn, Artan Drazhin, Shkëlqim Sulën, Izmir Hajdarin, Andrea Nathanailin dhe Ervin Tahirin u lanë fuqi masa arrest me burg. Për ta dyshohet se kanë ndikuar në heqjen e një gjobe të një rjeti të transmetimit kablor në pronësi të familjes Çapja. 4 të vdekur është bilanci i 2 aksidenteve që ndodhen ditën e diel në kryeqytet. Në rrugën Tiranë-Elbasan, si pasojë e shpejtësisë së lartë, humbën jetën 3 antar të një familjeje, ndërsa u plagosën rënd drejtuesi i mjetit si edhe e fejuara e tij. Pranë rrugës së Durrësit, një 70 vjeçare ndroi jetë pasi u përplas nga autoambulanca.
Ditëlindja e vajzës 22 vjeçare ishte festa e fundit për 3 anëtarët e familjes Bibaj, të cilët humbën jetën në një aksident tragjik mëngjesin e së dielës. Ngjarja e rëndë ndodhi teksa familja po kthehej nga Elbasani drejt kryeqytetit rreth orës 1 pas mesnate. Tani drejtuesi i mjetit ka vijuar rrugën drejt duke përshkuar mes për mes edhe këtë rreth rrotullim. Mjeti drejtohej nga Arlentina Liaj, i fejuar një prej vajzave Juliana Bibaj. Dyshohet se për shkak të shpejtësisë të normave të lejuar, 32 vjeçari nuk ka mundur të shohë rreth rrotullimin pranë qendrës tregëtare, duke kaluar përmes tij. Pas rreth rrotullimit, automjeti është përplasur me këtë bordurë. Ashtu siç shihet edhe nga pamjet, goditja ka rezultuar fatale. Kjo përplasje ka zhvendosur mjetin në anën tjetër të rrugës, aty ku është kthyer përmbys. Pikërisht në këtë moment, për shkak të goditjeve të forta dhe plagëve të mara, kanë ndruar jetë në vend ngjarje çifti bashkëshortëve, Bardhog dhe Valentina Bibaj, përkatësisht 62 dhe 54 vjeç, të cilët ishin prindër të 5 fëmijëve. Në vendin e ngjarjes humbi jetën edhe një nga vajzat, Florida, që më 15 qershor festoi ditëlindjen e 22. Në spital u transportuan drejtuesi i mjetit si dhe e fejuara e tij, Juliana Bibaj. Kjo e fundit fillimisht u raportua se kishte humbur jetën, por më pas policia njoftoi se kishte pësuar vdekje klinike dhe aktualisht ndodhet në gjendje të rëndë. Sipas mjekëve, më e stabilizuar duket gjendja e 32 vjeçarit, drejtuesit të mjetit. Shpejtësia e lartë dyshohet se shkaktoi aksidentin, por drejtuesit e mjeteve thonë se mungon sinjalistika. Ndodhin aksidente të rënda, kanë rënë kanal, aty mbrapa, janë përplasur këtu sikur se shikoni edhe vetë. Edhe shteti më i vëmendshëm me tabelat informuese. Tragjike rezultoi e diela edhe për një 70 vjeçare që u përplas nga autoambulanca në kryeqytet. Rreth 400 emigrantë palishëm janë kapur në Shqipëri që pas fillimit të misionit Frontex në kufirin e gjelbër me Greqinë. 253 prej tyre janë kthyer vullnetarisht në Greqi, ndërsa pjesa tjetër po trajtohen në bazë të kërkesave për azil. Drejtori i departamentit për kufirin dhe migracionin, Eduard Merka, i tha Radio Televizionit Ora se operacioni Frontex po jep rezultatet e para. Emigrantët e paregullt nga lindja e mesme që tentojnë të kalojnë përmes Shqipërisë drejt vendeve të Bashkimit Evropian, po përballen me masa të përforcuara në kufirin e gjelbër. Dislokimi i oficerëve të policisë Frontex në kuadrin e 3 javëve ka dhënë rezultatet e para, që nga data 22 maj janë kapur rreth 400 emigrant. Drejtori i departamentit për kufirin dhe migracionin, Eduard Merka, në një prononcim për Radio Televizionin Ora, thotë se ardhja e Frontex në Shqipëri po jep rezultate. Pika kryesore e marrëveshjes midis policisë shtetit shqiptar dhe Frontexit po ecën shumë mirë. Që nga komunikimi im me drejtorët e Malit Zi, homologët e mi të Malit Zi dhe të Maqedonisë, por dhe Kosovës, ata janë në pritje të shohin hapat që ky operacion do të ndërmarr pozitivisht në pjesën e uljes së migracionit pa rregull. Dhe kjo konsiston atë që mund të sjellin dhe ata oficer tyre, por gjithmonë jo me të drejta ekzekutive, vetëm thjesht në statusin e vëzhguesit. Nga 400 emigrantët e kapur gjatë kësaj periudhe, 253 prej tyre janë rikthyer vullnetarisht nga kishin ardhur, ndërsa pjesës tjetër u janë marrë deklarimet e para dhe po trajtohen në bazë të kërkesave për azil. Disa prej tyre largohen në drejtim, ose më mirë mundohen të largohen, por disa edhe largohen në drejtim të Malit Zi, por mbas edhe Kosovës numër më i kufizuar. Sipas Merkaj, problem vijon të mbetet gjetja e përkthyesve për intervistimin e emigrantëve të paligjshëm. 50 oficerët e Frontex u vendosën më 22 maj në Kakavije Kapshtic me qëllim ndalimin e emigrantëve dhe veprimtarive kriminale në kufirin mes Shqipërisë dhe Greqisë. Edhe energjilet janë po aq të dëmshme sa edhe cigaret. Specialistët e shëndetit bëjnë me dije se konsumi i tyre sjell një sër sëmundjesh, mes të cilave dhe ato kancerogjene. Për këtë shkak, Ministria e Shëndetësisë është duke hartuar një projekt ligj të ri, i cili do të vendos gjoba për gjitha subjektet që lejojnë konsumimin e këtyre produkteve në ambientet e brendshme. Konsumimi i energjileve përbën një rrezik të madh për shëndetin. Substancët e tyre sipas specialistëve të shëndetit kanë një përmbajtje nikotine, e cila është shkaktare edhe për sëmundjet kancerogjene. Tymi i shishave është toksik. Gjithashtu, djegja e qymyrit çliron sasi të konsiderueshme të monoksidit të karbonit. Këto substanca toksike janë të lidhura me sëmundjet e zemrës, me sëmundje të mushkrive, me kancerin e mushkrive, me sëmundje periodontale, me lindjet e bebeve nën peshë nëse absorbohet në sasi të konsiderueshme në trup. Në vendin tonë, grup mosha që e konsumojnë më tepër janë kryesisht të rinjt.
Ndaj Ministria e Shëndetësisë është duke hartuar një projekt ligji i cili synon të minimizojë përdorimin e energjileve, cigares elektronike dhe duhanit me ngrohje. Ligji i ri që pritet të miratohet së shpejti në kuvent parashikon 6 fishim të gjobës dhe pezullim të aktivitetit për subjektet që nuk do të zbatojnë rregullat e reja. Ligji do të reduktojë numrin e përdoruesve, sidomos të rinjve, në ambientet e mbyllura dhe si e tillë do të ketë një reduktim të përdoruesve të shishave. Gjithashtu do të shmanget dhe pjesa e përdorimit të pavullnetshëm të shishave, pra të personave të tjerë që janë në këto ambiente të mbyllura, të cilat nuk konsumojnë shishan, por në mënyrë të pavullnetshme do thithin tymin e përdoruesve që do të kenë pranë tyre. Referuar të dhënave të Qendrës Ndërkombëtare për Kontrollin dhe Parandalimin e Sëmundjeve, të paktën 1 në 5 djem dhe 1 në 6 vajza në gjithë botën kanë deklaruar se kanë konsumuar nargjile. Autostrada Tiranë-Durrës ka qenë e mbingarkuar këtë të diel për shkak të numrit të lartë të pushuesve që u dyndën drejt Bregdetit. E njëjta situatë u shënua edhe në qytetet tjera nisur nga temperaturat e larta, por pavarësisht se tashmë plazhet janë pushtuar dhe bizneset kanë filluar që të vjelin të ardhura në një pjesë të madhe, mungojnë kullat dhe rojet e licencuar të sigurisë. Në Vlorë shumica e kullave të vrojtimit janë bosh. Jo. Thjesht i ruaj vetë rivet me fëmijët e mi. Një pjesë e bizneseve që kanë marrë hapësira me qera nuk i kanë plotësuar ende kushtet. Në mungesë të vrojtuesve të licencuar, një pjesë e bizneseve jashtë kameras tonë se kanë bërë vetë kurset e ndihmës së parë, por kjo situatë tek pushuesit përkthehet në pasiguri. Kemi parë dhe turistat të tjerë dhe kanë diskutuar që këtu nuk ka roje, kanë ardhur me fëmijë turistat dhe kanë ikur. 130 roje plazhi janë trajnuar në Vlorë nga Federata e Vrojtuesve, por shumica janë të papunë dhe kullat e vrojtimit janë bosh. Ndaj rojet e Bregdetit kanë një këshill për pushuesit. Pushuesit janë forca më kryesore që duhet ta kërkojnë këtë shërbim nga ai personi që vjen mbledh lekët e çadrave, se me atë kanë kontakt. T'ja kërkojnë vrojtuesin e plazhit dhe nëse nuk e kanë vrojtuesin e plazhit, stacionet e plazhit, i këshilloj që të gjithë që mos të vënë ato plazhe. Darzeza është një prej plazheve të preferuara për fjerakët, por në të gjithë këtë vit bregdetare janë ngritur vetëm 2 kulla vrojtimi. Ajo e biznesit ka edhe vrojtues, e bashkisë është bosh. Këto 2 kulla nuk janë të mjaftueshme. Këto duhet pak në minimumi të jenë edhe 3 kulla vrojtimi dhe të kemi edhe një mjet lundrimi. Bosh mbeten kullat e vrojtimit edhe në plazhin e Divjakës. Bashkia dhe bizneset thonë se kanë ngritur infrastrukturën për sigurinë, por rojet e licencuar që mund të shpëtojnë jetë ende nuk janë në shërbim të pushuesve. Që çdo gjë të jetë në parametrët e kohës të ligjit. Në pjesën më të madhe të Bregdetit mungojnë edhe tabelat informuese mbi zonat e rrezikshme. Kullat dhe rojet janë detyrimi i bizneseve që kanë marrë administrimin e plazheve, por nga ana tjetër duket se vendorët nuk kanë marrë masa mjaftueshëm për zbatimin e tyre. Himara, një nga perlat e turizmit shqiptar, është kthyer në një destinacion për pushuesit e huaj. Qyteza këto ditë është mbushur me pushues që vinë nga Japonia deri në Argjentinë. Kryebashkiaku Goro pret që sezoni si vjetshëm të jetë një sukses. Italian, amerikan, japonez dhe turist nga Argentina e largët po pushojnë këto ditë në Himar. Qyteza Buzmalit e plazhet pranë Jonit po tërheqin gjithmonë e më shumë turistë të huaj. Ata që e vizitojnë për herë të parë thonë se do të kthehen. Jam nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po më pëlqen këtu. Natyra dhe deti janë të bukur. Më herët kam vizituar edhe Tiranën, Durrësin edhe Alpet shqiptare. Me rritjen e temperaturave, bizneset dhe banorët e zonës presin që turistët të shtohen. Nuk na kanë ndihmuar temperaturat, se kanë qenë çik të ulta, tani që u hap koha, shpresojmë dhe ne që të fillojnë edhe turizmi të rritet një çik edhe të huaj të afrohen më shumë. Kryebashkiaku Jorgo Goro thotë se vit pas viti numri pushuesve shënon rritje me 10%, ndërsa biznesi është përgjigjur me përmirësim të shërbimit. Evidente që ne i kemi mëshuar sidomos kapaciteteve turistike, shërbimit kulinaris, po edhe shërbimeve të tjera. Po të shikoni në ato arkivat tuaja, Himara nuk po përmendet më si problematike për çështjen e pastërtisë. Himara cilësohet një nga perlat turistike të vendit, ndërsa veç detit, malit e kulinaris ofron edhe turizmin kulturor. Protestuesit u mblodhën sërish në rrugët e Hong Kongut për të kërkuar anulimin e përhershëm të projektligjit